shkruan Sokol Pepushaj. Fakti se Ilir Meta ka qenë spion i sigurimit të shtetit zbën lajm. Pasi ish presidenti i Republikës është hajdut si bën përshtypje maskujt. Politikanët, pushtetarët, zyrtarët, oligarkët, gjithë të pasurit janë një substancë. Kan futur duart nga aparat publike deri tek thesi i mafias. Me ndershmi merr disa rroga dhe promovon krimin përmes ekranit. Për te së keqes, shohim të mirën, asnjë hajdut, spion apo kriminal nuk e ka përturb veprimtarinë e vet. Sistemi i tillë ishte kush nuk e mjel zyrën është i mangët. Kjo formulë nisi të aplikohet edhe për të grumbulluar ushtar rreth Ilir Metës apo Sali Berishës në frontin antidrejtësi. Brenda kësaj edhe mund të rritet e keqja, ngjarjet e politikës tropikale të Tiranës, se Ilir Meta vreto vete në ambasadoren Jurikim ose Therë Ediramun ose rreth me Shputa Lulbashën, të kthyera shpeshherë në qyfyre për qafime deklarata publike të përbashkëta. Kanë sofistikuar sjelljen edhe të rrugëçorëve, prandaj sillemi për ditë rreth tyre. Drejtësia e politika vërtet po reformohen në kujdesin e ndërkombëtarëve, por me pasim faji që vjen nga faji, mendojnë shumica e njerëzis. Grumbullimi i energjive të zhgënjyera të hajdutëve për shqiptarët është kosto e rëndë, ndërsa për diplomacinë dhe hajdutët vet është loj. Ilir Meta sa ishte president i Republikës, kushtetutën garancitë e sigurisë kombëtare i bëri Lodra Kalamajsh plot emocione e prova, si ato me mikrofon, 1-2-3 prova teknike, 1-2-3 prova. Nuk ishte si të ngjajë ndryshe, pasi këtej sikur edhe shijohet gënjeshtra. Ata që kënaqeshin kur Meta kërcënonte me tank ambasadoren Jurikim, shkriheshin edhe më shumë kur dy armiqt, gjuetia e peshkut i bënte miq. Mik për kokë Ilir Meta ka Edi Ramën, pasi edhe ai është cirkomani zoti. Arenën politike e ka modifikuar në një amusement lodër, plot impulse, si ato kur zbavitej si emigrant rrugëve të Parisit, policit të zemrës me gjithçka burri përjashta. Pikrisht çka në hajdutët përjashta, po mbledh Ilir Meta ti fermentoj brenda gërdalës më të re politike Partia e Lirisë. Ky personazh i përsosur i hajdutërisë rrugës për në burg ndaloi tek ambasada amerikane. Aty bëri kthesën e madhe, të paktën në aparencë të shëmtisë që ecën e rritet serbes në krahët të Sali Berishës. Ata që nuk dinë të shkruajnë as hajdutçe as diplomatçe, flasin me gojë, dyshojnë me shpirt se Ilir Meta nuk është thjesht një mashtrues që shëtit duke premtuar referendum për problemet primare të shoqërisë, apo një shpirt mirë që u çon nga një decidefulness të vockël tek elektorati i vet, tallon naftë nga puset e partisë apo edhe vende pune, por edhe harbuti e hajduti i nevojshëm për t'i thyer hundët një tjetër hajduti si Edi Rama. Pra loja politike me lojtar hajdut më shumë se ekuacion pas zgjidhje, mendohet të jetë fundi i lojës me hile, ngjan lojë amerikane. Arrestimi i Metës rrëzon qeverinë e Edi Ramës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.